Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në grendë 19, apo grendë shtrasë 19. A, është një jetë banesa. Ne, Lucerën Zvitrë dhe japë mësim online në matematikë, kemë ditë në ajtë në 20 maj 2021. Dhe jemë të analiza statistikore, statistika deskriptive, mesatarja, varianca dhe devijimi standard. E kemi kalkulu deri tani mesatarin, dhe ne ka dalë mesatarja 516, nëse kemi këtu dy persona të cilët mësojnë programimin dhe pagat e tyre në tregun lokal ngritet nga prafërsisht 350 e përpjetë. Tani do e kalkulojmë variancën, e kemi patë, variancën e kalkulojmë duke ndarë, a ne nuk kemë nevoj fare me ndarë në 2-3 apa, ne mund të shkujmë direkt këtu. Por, po dojmë sa ma pak gabime me bo, për këtë arsye, në hapin e parë, e kalkulojmë mirë distancën mes çdo pagë dhe mesatarës 516, pastaj po atë distancën fusim në 4 ore, dhe nxjerrim shumën në këtyre 4 oreve, dhe në hapin e 4-të e ndajmë me n. A, do të thotë, ky është hapi i parë, hapi i dytë, hapi i tretë, hapi i katërt, a? Mirë, distancat. N nga 516, që është këtu 54, do të ta personi në atë fshat i cili e fiton tani një pagë nga 570. Ai punon për atë pagë. 570, ai dhe meriton. Në diferenca e tij nga mesatarja është 54, është 54. Do të thotë fiton 54 më shumë se mesatarja. Personi i dytë 34 më shumë, sepse fiton 550, një pagë për 550. Kjo është 34 më shumë se 516. Pastaj kemi minus 196, minus 176. Minus 246. Plus 124, do të thotë 124 mbi mesatarin, no? Tani po shkojmë tek grupi, tek tufja e atyre personave të cilët flasin gjuhën gjermane, si shembull, ha. Në 84, 134, 84. Ja. Dhe, ha, dhe të hapi parë. Pastaj e fusim në hapin e dytë, e fusim në 4 ore këtu vlera. Ja, këtu kemë 2916, 1956, 38416, 30976, 60516. E kështu më radhë, deri ke këtu poshtë 7056. A, do të 84 në 4 ore, 7056. Hapi 2. Hapi 3, do të kjo pjesë përfundojt e në shkojnë këtu të shuma e këtyre distancave në 4 ore. Do thot, shuma e këtyre distancave në 4 ore i bje, është sa është kjo? Është 192.000 e 240, kjo është shuma. Tani na duhet këtu në hapin e 4-të me pjestu për numërin e elementeve. Sa elemente kemi? Kemi 10 elemente. Do thot e pjestojmë për 10, që i bjen këtë rasta 19.224. Kjo është. Në 10.224 është varianca. Dhe tëtë,
A e kem këtu 10 elementet tona, e kem një mesatare prej 516, i kem kalkulu. A dhe të këtu distancat. A distancat i kem kalkulu këtu në hapin e parë. Në hapin e dytë ato distanca i kemi fut në 4 orë. A? Kemi nxjerr shumën e tyre, do të të gjitha katrorët i kemi bashku në një katrore. A e cila i përmban të gjitha ato. Kemi pjestu për 10 që të nxjerrim një mesatare, një katrore do thotë i cila është mesatarisht e madhe sa çdo sa secila katrore këtu. Dhe kjo sipërfaqja e kësaj katrores mesatare është var x, variancën nga x. Pse e kemi bërë këtë? Sepse po dojmë e kalkulu këto pastaj devijimin standard. Do të thotë ngjësia apo gjendësia është devijimi jon standard. Dhe këtë devijimin standard, do të thotë ja shtojmë pastaj 516 këto. 516 mesatarja plus s dhe 516 minus s. Dhe brenda këtyre kornizave do i gjejmë 68% të gjitha vlerave tu. Në leksionin e ardhshëm shkojmë te devijimi standard. Mirë.